Vazhdojmë që të parën ta pregadisim kremin. Fillimisht na nevojitet një tenxhere më e madhe dhe më e thellë. Tani kemi nevojë për 1 litër qumësht. Unë zakonisht e zgjedh që ta përdor qumështin e Pinar, sepse ka pak më tepër yndyrë që e bën ideal për kremra të ëmbëlsirave të ndryshme. Vazhdojmë tani që qumështin ta shtojmë në tenxhere. Tek ky krem duhet që të shtojmë të verdhat e vezës. Do të përdorim 3 copë vetëm të verdhën e vezës. Vazhdojmë që të shtojmë edhe sheqerin. Sheqerin mund ta përshtatni sipas shijeve të juaja, atë sa keni dëshirë ta bëni të ëmbël ëmbëlsirën, unë do të shtoj 10 lugë gjelle sheqer. Kaq mendoj se është mjaftueshëm. Përziejmë mirë një herë që të bëhen bashk vezët, sheqeri dhe qumështi. Mos harroni që të shtoni edhe një vanil sheqer. Dhe për ta trashur kremin, do të përdorim nishisten. Në total do të shtojmë 5 lugë gjelle me nishiste. Përziejmë edhe një herë të fundit dhe vazhdojmë tani në zierje, në zjarr mesatar, duke e përzier pa ndërprer derisa kremi të fitojë trashësinë e dëshiruar. E ziejmë kremin derisa ta fitojë trashësinë e dëshiruar në këtë mënyrë dhe e largojmë me njëherë nga zjarri. Me njëherë te kremi valë nxehtë shtojmë 100 gram gjalp ose margarin. Unë po përdor gjalp të pakripur, por lirisht mund të përdorni edhe margarinën. E shtojmë tek kremi dhe vazhdojmë përziejmë. Nga nxehtësia e kremit, gjalpi ose margarina do të shkrihen shumë shpejt. Tani më nuk e keni në zjarr kremin, por një kujdes sepse do t'ju ngjitet. Ndaloni zjarrin. Ajo që do ta bën këtë krem edhe më të mirë dhe më të shijshëm është kremi pana. Në total do të shtojmë 200 ml krem pana për ëmbëlsira. Përziejmë edhe një herë të fundit, derisa të gjitha produktet të lidhen, të bëhen bashk dhe të fitojmë një krem të mirë pastiqerie. Pasi e bëjmë kremin gati, vazhdojmë tani me renditjen në tepsi. Unë po përdor një tepsi në formë katrore, por nëse nuk keni si kjo, mund të përdorni lirisht çfarëdo lloj tepsie që keni në shtëpi. Rendin e parë me biskota e kam shtruar dhe unë kam zgjedhur sot që të përdor biskota me shije të çokoladës. Mendoj se kështu del më e bukur. Kremi vaniljes, biskotat e çokoladës, një kombinim perfekt. Vazhdojmë tani shtojmë nga kremi i vaniljes. Pra po e vrini se kremi është i trash. Na ka dalë një krem shumë i mirë. Me ndihmën e një luge, e shpërndajmë mbi sipërfaqen e tërë biskotave. Bëni kujdes pak me rendin e parë, pasi rendi i parë është pak më i vështirë. Vazhdojmë tani rendisim rendin e dytë me biskota. Shtojmë rendin e dytë me krem. Rendisim rendin e tretë me biskota. Dhe rendi i tretë dhe rendi i fundit me kremin e vaniljes. Tani, pasi kemi përfunduar me renditjen e rendit të tretë, e largojmë ëmbëlsirën anësh, e vendosim në frigorifer dhe vazhdojmë të gatuajmë pjesën tjetër të recetës. Marrim tani një tjetër tenxhere, pak më të thellë dhe aty vazhdojmë dhe shtojmë 120 gram gjalp. E vendosim në zjarr mesatar derisa gjalpi të shkrihet. Tani tek gjalpi i shkrirë shtojmë 150 gram kadaif. Vazhdojmë tani e fërgojmë në zjarr mesatar kadaifin, dikun përafërsisht 6 deri në 8 minuta, derisa të na merr një ngjyrë të kuqremtë. Por bëni kujdes sepse kadaifi mund t'ju digjet shpejt, zjarrin mbane në mesatare. Dhe kjo është ngjyra e kadaifit që po e kërkojmë, një ngjyrë e artë, jo ta djegim, sepse pastaj i vije një aromë jo e këndshme kadaifit. Tani duhet që të shtojmë Krem fëstëku. Në total do të shtojmë dikun 200 gram krem fëstëku, sepse ju kam spjeguar disa herë, kadaifi është një nga ëmbëlsirat që më së shumti e tërheq lagështinë. Andaj duhet të shtojmë pak më tepër krem, që të na bëhet më i lëngshëm dhe më i shijshëm. Përziejmë mirë tani, që kremi të shkrihet nga nxehtësia e tiganit, të lidhet bashkë me kadaifin. Tani, kremin me kadaif dhe krem fëstëku e shtrojmë sipër ëmbëlsirës. Dhe mund ta imagjinoni shijen e kësaj ëmbëlsire, me të vërtetë është perfekte. Tekstura, pamja, shija, gjithçka që e bën një ëmbëlsirë unike. Ju sugjeroj që ta provoni tani për festën e Bajramit, sepse jam e sigurt se të gjithë mysafirët do t'ju ngelen të mahnitur. Tani për ta dekoruar sipër ëmbëlsirën, në një enë më të madhe kam shtuar 150 gram çokollatë, por unë zakonisht përdor çokollatë të qumështit dhe jo atë për gatim, dhe për ta shkrirë dhe për ta bërë më kremoze çokollatën kam shtuar 100 ml krem pana. Vazhdojmë tani në zjarr mesatar duke e përzier derisa çokollata të shkrihet. Dhe gjithçka që duhet të bëjmë tani është që të lejojmë që ëmbëlsira të ftofet. Normalisht sa më gjatë pushon në frigorifer, aq më e mirë bëhet, sepse aq më shumë shtrëngohen kremrat dhe marrin shije më mirë. Unë do ta lë që të ftofet dikun përafërsisht 4 deri në 6 orë, pastaj do ta dekoroj pak sipër dhe si gjithmonë në fund të videos do ta bëj demonstrimin e recetës nga afër.